Etel një qendër pastaj edhe për dhënien prapë në tek njerëzit të tjerë të cilët duan t'i adaptojnë, duke etel një qendër për trajnimin e tyre, dhe thot do jetë një qendër me të vërtet, po besoj edhe e këndshme edhe për vizitorë. Kështu që do i zgjidhim shumë probleme me pak punë. Gjërat bukurat, më dhadhe. Pa tjetër që janë gjërat të rëndësishme. Nga jo që the, i shohim edhe në obor të QKUK-s, edhe ndojherë janë edhe agresiv, mi kujtove dy gjëra, a i qeni topal i Albinit në QKUK, nuk e dija është akoma, dhe që e kanë hongrë dhe Sabri Fizullon të biblioteka, do qenë agresiv, e kanë kafshu, tamam? Po, din me qenë agresiv, kemi shumë rastet të cilët janë të evidentuar edhe tek policia Kosovës, që ka pas kafshime nga qenë, dhe për atë po them, tani më është koha e fundit që t'japim zgjidhje, dhe ne veç kemi fillu me dhënë zgjidhje kësaj problematike, po them me përfundimin e tash kësaj qendre për evakuimin emergjent, ne qendë nuk do t'i kemi me rrugëve të Prishtinës, do të qendë prej një hapësire publike të pamenaxhuar deri më tani do sjellën në një hapësirë publike të mirë menaxhuar, ku do kemi qendrën e veterinarisë, që thash pikat ushqyese, higjienën sanitare, do kemi kasollet e tyre, e gjithçka që i nevojitet një kafshë. Mirë jeti tërë njerëzve plus do të punojnë për krejt këtu, po, edhe, patjetër. Edhe ushqimin edhe veterinarinë edhe ndërlidhet ata që i rrethojnë vendin aty, ata që i ruajnë atë e kështu me radhë. Ndërlidhet me shumë çka, po, e vërtet. Në tri pista jeni të punuar, domethënë sa mujt ta më kuptu. Njëra e ke marrë detyrën që duhet vazhdoj me plane afat gjate, tjetra plane emergjente, edhe sa ku mujtë me ledzun me sreshtave një dëshirë që gogja shpejt në i pjesë e qytetit më bon model i asaj se si duhet bëhet gjendja me pastërtin, thjesht me mbeturinat, me... Pa tjetër, thash... A ju nimon këtu edhe hortikultura këto... Po, hortikultura ta në quhet e gjelbër, ka ndru emrin. E gjelbër. Po, ata mirën me përkujdesin e gjitha hapsirave të gjelbruara, për kundër fakti që ne pastaj trotuarët rrugë të mirën bajme operator ekonomik privat. Më gëzën fakti që tani janë edhe ata të tipër aktiv, kemi pas një takim me ta javën e kaluar dhe jemi dakordu. A janë kuadrët komunës? Po, edhe ata janë ndërmarë publike që është në kuadrët komunës, natyrisht mirë, po i kemi pas vërejtë tona për nivelin e kvalitetit të punës vitin e kaluar, kështë që këtë vetë do jemi më monitorus të gjitha punëve, si atyre që i bëjnë ndërmarët tonë publike, po ashtu atyre që i bëjnë ndërmarët private të cilat janë të kontraktuara. Ne nuk kemi kohë me humbë në aspektin e krijimit të një kryeqytetit të pastër, kemi humbur mjaft kohë, kështu që ju kemi qasë me shumë seriozitet. Së shpejti pritet edhe nxjerrja një vendimi, cili po ashtu do duhet të kaloj përmes asamblesë komunale, sepse nuk e kanë paraparë rregulloret e gjertanishme. Ne do i obligojmë edhe pronarët e parcelave private që ti mirëmbajnë ato, sepse duam ta krijojmë një fotografi të përgjithshme të kryeqytetit të pastër. Ne kemi kompetencë për të përkujdesur për mirëmbajtjen edhe pastërtinë e hapësirave publike, mirë po nuk kemi të drejtë as çasje në hapësirat private, kështu që duhet qytetarët, ata që janë posedues të hapësirave private, ti mirëmbajnë ato. Ne shohim shumë shpesh troje të cilat janë... Do të me kriju një bazë ligjore, se... Po, jemi të e kriju. Na konzdojnë me njës njim. Jemi duke e kriju, ne po të pretendojmë të jemi shtetë evropian, kështë që do t'i përshtasim edhe regullat e Evropës, për gjitha ta të cilat nuk do e marrin mundin dhe ta pastrojnë vetë, qoftë nga thera, qoftë nga bari rritur, qoftë nga mbetje si përfaqësore, atëherë komuna do ketë të drejtën ta kontraktoj një operatori cili do e kryjë shërbimin, mirë po do i paturohet pastaj pronarit të asaj parcele. Kështu që po them jemi të punu në shumë drejtime, fillimisht jemi të bo kontinjer të mjaftushëm, të saktu lokacionet të reja, të e rritë frekuencen e zbrazve, të angazhu operator ekonomik privat, të e kërku zgjidhjen se si do i bëjmë për mbetjet vëllimore, për mbetjet ndërtimore, duke tentu që shpejti ta kemi edhe qendrën e parë për trajtimin e mbetjeve ndërtimore, po në aspektin tjetër po krijojmë edhe kornizë ligjore, sepse duhet ta krijojmë një qark të mbyllur për ta prodhu pastaj efektin e një kryeqytetit të pastërt. Çka të kalohet më shumë deri sot? Birokracia, ngatësia në veprim. Të them të drejtë, në ajo që ka mbrengus kogja shumë, është që nuk vrej të këtë gjithë zyrtarët, që janë zyrtarë shtetëror, që ka një dashuri të madhe për punën që e bëjnë edhe nuk e konsiderojnë si privilegj të qenurit zyrtarë shteti. Unë në shtetin ku kom jetu plot 25 vite, jo mësu me i pas zyrtarët shtetëror si njerës
që e kanë ndje vetën shumë të privilegjuar, që e kanë atë mundësi me i shërby shtetit vetë. Edhe ne ishtë të shumë të në rasëve dhe fëmijën e tyre kemi mri me identifiku si shumë të veçantë në sjelje, sepse kanë qenë fëmijë të zyrtarëve shtetërorë. Dërsa këtu fatkesisht nuk e kom vrejt një dukurit të tilë, mirë po është një gjë që përshkon në përmirësime sipër. Mendoj që do të kemi shumë modelet mira, të cilët do të duhet i përcjellin të tjerët për ta pa që është privilegj për të shërbyer shtetit. Do doja të thoja sot që në drejtorinë të cilën jam, jam me të vërtet shumë i privilegjuar që kam një staf tepër të motivum, nuk di si kanë qenë para se me qenë unë drejtor, nuk mund të them asgjë. Mirë po tani janë me të vërtet mrekullia e botës. Janë si kur t'i kësha zxedhe dhe vetë, me thonë, po i pikas vetë dhe po i zxedhe. E ki heret, mos u gëzo pas heret? Jo, thonë që dita mirë shjetë më nxes. Edhe unë po e shof... A prej asaj për nisës, po, po nisë na prej asaj edhe unë po e shof angazhimin e tyre në përditshmëri. Janë te për efikas, janë shumë të angazhum, janë shumë të ren, janë shumë në kryurit të punve edhe janë të edhon maksimumin e maksimumit që ne bashkarisht të dalim të sukseshëm. Sepse, po them, punën time, suksesin tim, doja dedikoj gjithsesi komplet ekipit të drejtorisë së shërbimeve publike, nëse do e kemi ndonjë dështim, do jetë dështimi përbashkët i të gjithë neve e jo vetëm i një. Këtë e kanë kuptu, edhe po them, po punojnë të gjithë bashkarisht që Prishtina për dit e më shumë të jetë në shërbim të qytetarëve, dhe drejtoria shërbime publike të jetë një drejtori e cila më të vërtet e plëtson të gjithë nevojën që e kanë qytetarët e që është në domenin e drejtorisë së shërbimeve publike. Na do të thonë nuk janë të nguhë vetëm se të ngon kohë shumë edhe kryetari, apo të ngon kryetari? Jo, atë dëgjon. Me kryetarin kemi një relacion fatbarësisht. Jo, më dëgjon në veprim, po më dëgjon me vesh. Fatbarësisht e kemi një relacion tepër të mirë, tepër të besueshëm, i besojmë shumë njëri tjetrit edhe kjo na i lehtëson shumë qasin edhe shumë punën me njëri tjetrin. E pendërton edhe me këta, kështu? Po, me këta e kemi ndërtu një relacion prej ditës së parë, tepër të mirë, kemi takime javore me gjithë stafin, raportojnë se cili për punën e vetë, vetëm për ta tregu që çfarë kanë bërë dhe për ta dëgjuar dhe kolegë tjerë, se cili se cilin se me cilat punë janë marë gjatë javës para prake, po them jam ti për i lumëtur dhe ju them qytetarëve të Prishtinës që me të vërtet kanë prej kujt presin shërbime, sepse janë ti për të motivum, ti për profesional, edhe janë te jetë masë e i të nashër me të. A kemi shpresë që edhe në Prishtinë mund të bëhet diçka? Kur duhet, si duhet dhe ku duhet? Po, po, do bëhet shumë shpejt, po them problemi me menaxhimin e mbeturinave do jetë veç i të i kaluar mbrenda 2-3 muajve, po flasë gjithëherë për këtë pjesën që e kemi pas emergjente, pastaj do kalojmë në faza tjera dhe do mune mendoj që mbrenda këti mandatit qeveresis të kryetarit Rama me të gjithë vullnetin që aje ka, me të gjithë gatishmërin, me të gjithë në pështetin që kryetari e ka në nesaj për këtë menaxhimit të mbeturinave, sigurisht do ofrohemi me nivelin që ka Ljubljana. Unioni Bizneseve, Shqiptaro-Gjermane, në realitet ishte kjo puna e drejtor Llakut të terdi në momentin kure kishe përndez punën atje në maksimum, atë ka metë mrapa apo... Jo, do të thotë ma, kjo nuk është sekret, Unioni Bizneseve, Shqiptaro-Gjermane, është për mu një platformë tepër e rëndësishme, është diçka nga e cila nuk mund shkëputem asnjëherë. Edhe në kohën kur fizikisht jam shkut prej Gjermanisë, kam marrë në Kosovë, prap kam vazhdu në një formë tjem pjesë e Unionit të Bizneseve Shqiptaro-Gjermane. Vitin e kalum në shtator me insistimin e bordit të drejtorve, kam marrë prap pozitën e drejtorit ekzekutiv në nivel qendror në Gjermani. Unioni Bizneseve ka ndërtu edhe zyren e saj administratën edhe në Prishtinë, Agim Kuleta është pastaj drejtor i zyres për Prishtinë, edhe jemi në... po them në rikëthim pas pandemi, sepse pandemia, si që dim të gjithë shumë procese, i ka lanë mbrapa, natyrisht e ka lanë mbrapa pak ka shumë edhe aktivitetin e Unionit Bizneseve, mirë po tentativa jo në është domës dëshmërisht që ne të kryojmë tani më resurset të mdha për eksportin e produkteve vendore. Drejt regut Gjerman, jemi në përfundim të një projektit për kryimin e showroomit të parë në Gjermani, ku do kenë prodhusit vendor nga Kosova mundësi që t'i prezentojnë produktet e tyre, të cilat atje pastaj prej një sektorit të shitjes do i dedikohen të regut Gjerman dhe do ketë pastaj edhe një sektor tjetër që do bëjë montimin e atyre prodhimeve. Në anën tjetër jemi në tentativë për të kryu marrëdhënie me komunat të ndryshme për të kryu zonat ekonomike të bizneseve nga diaspora në Kosovë, për të kryu shoqërite para aksionare për në qasje në projekte madhore të cila do lënë gjurë pastaj në zhvillimin ekonomik të këti vendi. Kështu që po them, fatbarësisht puna që po e bëj tani për komunën nuk ma pa mundëson me zhvillu një aktivitet edhe në kuadrë të Unionit të Bizneseve Shqiptaro-Gjermane.
Fati tjetër është që nuk kemi edhe ndonjë konflikt interesi, sepse Unioni Biznesi Shqiptare Gjermane është një shoqat në Gjermani, e regjistruar dhe zhvillon aktivitetin parsur në Gjermani, ndërsa kjo pjesa tjetër pastaj është aktivitet që zhvillojnë në Republikën e Kosovës. A po rritet disponimi i biznesmenëve me na ardh me investime aq sa muin? Po, unë mendoj që interesimi ka qenë gjithherë i mirë, mirë po çasja ndoshta institucioneve tona nuk ka qenë gjithherë e duhura. Tash po mbije me lavdu prap kryetarin Rama, po duhet nëse bën punë të mira dhe nuk duhet i kursejmë edhe fjalë të miradije. Kryetari Rama tani veç i ka bërë 24 projekte të mëdha, të cilat janë të identifikuar dhe janë të përgatitura për investitorët nga jashtë. Kemi pas deri me tani disa takime me investitorë të ndryshëm. Pretendojmë që një prezentim të këtyre projekteve ta kemi në fillim të muajit maj edhe për investitorët nga Gjermania, pikërisht për pjesëtarët e Unionit të Biznesëve Shqiptare Gjermane. Kështu që po besoj që këto projekte të cilat tani më veç janë të përgatitura, tani më kemi kaluar në një stad tjetër, tani më nuk ju themi pjesëtarëve të diasporës, investitorëve nga diaspora, e jani sepse Kosova ju pret, po ju themi e jani investoni në këtë projekt, sepse këto janë të gatshme dhe presin investime pak të nivelit më të lartë. Po besoj që do bëhet një punë e mirë, do ketë një bashkëpunim të mirë, do ketë një interesim të madh prej diasporës për investime, po do jetë edhe një gatishmëri e madhe kryetarit Rama, e sigurisht edhe kryetarëve të komunave tjera për t'ju ofru projekte pak më të përgatitura dhe për të qenë më të orientuar diaspora se ku mund të investojnë ata që të ketë interes të përgjithshëm edhe për anën e tyre, po edhe interes publik. E janë se Kosova ju pret, po e janë se në investime dhe fitojnë bashkë se kështu veç për i presu me na i pru, po na i bene, po. Tashi, mos të bohem i vrashtë me thonë, po i shfrytëzojmë, po për shkak të plot mungesave jashtë parët, kështu edhe po na shkojnë, po na ikun, po bëhemi gati eksportues, më shumë eksportues parëve se sa eksportues të ku ma letë, a në ministri, a në komunë? Jo, unë në ministri në fakt e këm pas një fatkeqësi, sepse opinioni publik tani më e din që ka uze imja politike është çështja e diasporës, edhe për atë kam qenë edhe në ministrinë e punëve të jashtme, sepse Ministria e Diasporës ishte në kuadrë të saj. Fuzionu në kuadrë të Ministrisë e Punëve të Jashtme, mirë po kam qenë zavendës ministrë në kohën e pandemisë, kështu që dhe mundësia për dhe një kontribut ka qenë kogja e limitume. Në cilësinë e këshiltarit të kryetarit Rama e kam kryu ndoshta fakultetin më të mirë të jetës time, sepse kam mësu shumë. Do isha ndoshta jo mirë i përgatitur sikur qysh në fillim të mandatit kryetarit Rama ta kisha marr pozitën e drejtorit, sepse në nivelin lokal nuk kam pas ndonjë përvojë më herët. Mirë, po këto dy vite që kam qenë cilësit këshiltarët dhe jo marr kryesisht me investimet kapitale dhe investimet nga jashtë, po njëkohësisht edhe kam monitoruar një pjesë të aktiviteteve të drejtorisë shërbime publike, më ka dhënë mundësi që nga dita e parë kur e kam marr veç pozitën e drejtorit, jem me njëherë në ofanzivë dhe të di që çka po du me bo dhe si do du të bëj dhe si do i zidhin problemet të cilat në dërvite jo në akumulu në Prishtinë. Në të njojmë si njeri që i zedh problemet, i godet, gura lecet e vegjel bile si shehe që kështu. Jo, absolut. Po gurë të mdhaj? Gurë të mdhaj, thëmë gjithëherë i bëj shkallë dhe ngritem. Me kalu për mita? Ngritem, da. Punoj zakonisht me këtë motë për nuk njëf pëngjesat e vogla i te i kaloj pa i vrejt, nërsa të mdojat po them që mundohem me ungrit për mes tyre, kështë që e kam një optimizm te për të madhë, jam te për i përkushtum për punën, nuk kam do një anem, unë e thëm edhe kishë dhe gjami edhe parti punën e kam, që kjo është për mu gjatë orarit punës, është kjo më erën sushme e transisme dhe, kështë nuk kam asë në ndikim përveç dëshirës madhe për të qeni sukses shumë, për gjithëherë suksesin tim ja dediku pastaj nevojave publike që janë edhe të mirës për gjithëshme publike. Sukseset, në realitet, gjithmonë janë të matëshme dhe preken, pa qka që të ne gogja shumë dilemimi i gjërave, do më thonë, aj që i propagon, i ka argumentet e ti, ne edhe trillojmë 999 forma dhe mundësi për t'i dilemuar ato, po unë me gjithatë e di se gjërat që do të ndodhin do t'jen të prekshme, ne do t'i prekim dhe ty të dëshirojmë shumë sukses. E punë të mbarë, do të vazhdojmë sa t'jemi o dhe unë dhe sa të vazhdojsh me qenë aktiv në Kosovë, kemi me të përcjellë
Ta shëtutje mësu habit se janë sofistikua dhe format me kamera Big Brother, mundet me të përcjellë dhe në këtë, në këtë drejtim. Nuk të fusim në Big Brother me t'izolu, po të në një Big Brother matë gjërë me të përcjellë në punën tënde duke dëshiru prej zemrës. Gjitha sukseset e botës, për ty, për ne, për të gjithë që jetëm e vëndë dhe ishë në qështë në qështë. Falënderit shumë në njerë për fesën, besoj që edhe herën tjetër do kemi shumë qka për të folur bashkarisht, ne ju kemi rrek punës me shumë përkushtim, po theme kemi një vizion te për të qartë të kryetarit Rama, ne jemi vetëm mbështetës të vizionit të ti, është njeriu më i duhur për transformimin e kryeqytetit edhe unë ndjehem tepër tepër i nderuar që kam mundësi që pak kontribut me angazhimin tim ta jap në vizionin e tij transformues për kryeqytetin edhe për më të mirën e kryeqytetit që veç ky din ta bëj. Të faleminderit shumë për shembullin e mirë që na ke dhënë për të gjitha gjeneratat që lë luksin e madh në Gjermani dhe për t'ju kthyer atë dheut edhe për t'ja dhënë krejt atë që ke mundur e që mundesh. Shumë faleminderit. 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 Faleminderit.